Një gjë shumë e mirë që një shkollë në Tiranë mban emrin e Betimuçës, do të ishte po aq e mirë që niveli mësuesve që do t'japim sinë atë shkollë të jetë në atë nivel, pra të jetë mjaftueshëm i lartë për të justifikuar emrin e madh që kjo shkollë mban. Do të flasim tani nga arsimi para universitar, do të flasim për atë universitar. Ne jemi në periudhën e fazës së dytë të aplikimeve, më pas do të fillojë faza e regjistrimeve. Kam kënaqësinë të pres rektorin e Universitetit Polis, i cili e ka bërë zakon që në këtë periudhë vjen tek ne. Ju falenderoj për besimin dhe ne besoj që do të bëjmë bisedë mirë për një universitet kaq prestigjioz siç është Universiteti Polis. Nuk e them unë, e thon të tjerët dhe mua mbet qefi. Faleminderit për mendimin dhe respektin. Si ka kaluar faza e parë për ju e regjistrimeve, aplikimit, regjistrimeve? Përgjithsisht ka shkuar mirë, do thosha. Është viti i dytë që aplikohet ky sistem. Është një sistem kompleks në pamje të parë, duhet të themi, dhe është pjesë e një reforme që ka realizuar majoranca e mandatit të kaluar dhe kjo qeveri aktualisht me ato debatet që kanë gjallur pro dhe kundra. Më duhet të them që është një sistem i cili në një farë mënyrë imponon që njerëzit të dalin nga ajo skema klasike e të bëri 3 muaj pushim në verë, pra stafet akademike. Dhe ky perceptim de facto është mbyllur. Kërkon që drejtuesit në radhë parë, ne si drejtues të jemi prezent non-stop në shkollë, kërkon që stafi akademik dhe administrata të jetë prezent në shkollë. Natyrisht njerëzit do pushojnë gjatë sezonit veror. Por kërkon, më duhet të them që ka qenë një kohë shumë e shkurtër dhe ngjeshur, sepse në rast se nuk do të jesh prezent, rreziqet që mbar sistemi pastaj mund të jenë më të larta. Pra, duhet të them me pak fjalë pa hyrë ato replika dhe debatet që bëhen zakonisht për nisma të tilla ligjore. Më duhet të them që sistemi në përgjithësi është një model i mirë, por që kërkon shumë punë dhe që kërkon ndoshta një informim më të mirë të publikut nga pikpamja e autoriteteve. Sepse shoh që ka edhe keq kuptime. Por i ka vënë gjithë në një stek, në një, le të themi, standard, në një nivel. Shkollat publike dhe private konkurojnë. Unë nuk besoj shumë tek ankesat e qarit që dëgjoj. Perfekt as ne jemi, kuptohet, po edhe gjendja nuk është perfekte. Duhet i bindesh të tjetrën që të vijë në shkollë, të punojë me cilësi, me performancë, dhe kjo nuk vjen vetëm në momentin e regjistrimit, po është një proces. Dhe më duhet të them që procesi ka nisur nisme maturantët që në momentin kur ata fillojnë procesin, që do thot gati një vit ose 6 muaj për para, më konkretisht, dhe fillon në plëcimin dhe formularve të ndryshëm deri në zgjedhjen e shkollës dhe degës prioritare. Mm-hmm. Se cili student bën 10 zgjedhje dhe nga këto pastaj mbi bazën e karakteristikave studentit, prioriteteve, numrit kërkesave, shpërndahet nga vetë sistemi që është i centralizuar në një farë mënyrë, po që koordinon gjithë aplikimet. Falë edhe një software që e ka aplikuar, do ta themi me sukses, një strukturë gjysmë publike, gjysmë private, le të themi siç është Rush, që është iniciativë e autoriteteve shqiptare dhe italiane, kanë kopjuar modelin, si thua, në sensin e mirë, italian të Çinekës, që është një sistem i avancuar, i bazuar te database-i dhe që dokumenton gjithë, le të themi, proceset akademike dhe kërkimore në nivel kombëtar. Për Italinë edhe tek ne në këtë rast po kryhet nëpërmjet ministrisë dhe kësaj agjencie Rush, këtij rrjeti Rush i quhet informacionit, për të koordinuar gjithë proceset e aplikimeve. Në fazën e parë, njerëzit kanë ardhur, ka pas për paktën për institucionin që drejtoi mjaftueshëm aplikime. Në procesin e aplikimit, pastaj të regjistrimit konkret, numri ulet. Numri ulet për disa arsye. Në disa shkolla, ha? Dhe kjo ndodh edhe për publikun dhe për privatin. Po. Jo, mendoj që arsyeja kryesore është që njerëzit ende nuk janë sensibilizuar për urgjencën dhe kërkesat që ka ky sistem, që është kërkues si ndaj institucioneve të arsimit lartë edhe ndaj atyre që aplikojnë, studentëve dhe familjeve tyre. Që do të thotë, duhet të ndjekësh në mënyrë strikte, të marrësh informacion për sistemin dhe të ndjekësh afatet dhe të aplikosh dhe të regjistrohesh në momentet e caktuara. Në rast se nuk i përgjigjesh këtyre afateve, skualifikohesh dhe duhet të fillosh nga e para fazën e dytë. Dhe në rast se nuk kryet as në fazën e tretë, i bie është ajo ndarja e fundit në sitë e fundit në raundin e tretë, që është një raund më shumë që jep zgjidhje atyre që mbeten. Pra shumica e njerëzve sot, un kam edhe shok edhe miq për shkakun, për te asa e rolit si rektor edhe si familjar, që më telefonojnë shok, thonë, shikon, e duan bien fëmijën tek ju, e gjithë i them, po jeni të informuar për sistemin? Po ja, kemi dorë vin të regjistrohemi, nuk mund të bëhet kështu.
Pse, dhe më thënë, së funksionon më tani, që si dikur vje... Duhet aplikosh. A, duhet aplikosh. Êshtë i procesi që shpegova... Dhe më thënë, aplikimi duhet aplikosh. Më tepër se gjysën viti. Një dhe një gjysë viti, viti tretë është proces për maturantët, jo vetëm mbylljes me sukses të maturës, por edhe të aplikimit. Pra nda ju thoni që është një vendosë gjithë në një bazë, sepse aplikimi është... Pa, i vendosë një bazë, por publiku ndosha sës nuk është sensibilizuar për këtë detaj. Pra momentin kur ti, edhe në rastin kur ti nuk ke farë informacion dhe nuk ke aplikuar, nuk ke regjistruar, dhe nuk ke të drejtë pastaj të regjistrohesh, edhe në rastet kur ke aplikuar, ke ndjekur gjithë procedurat, njerëzit mendojnë që unë aplikova, më doli emri, supozoj, në polis apo në një shkollë publike, jam rregull tani, automatikisht, jo. Sistemi të vënë në dieni që nga 10 zgjedhje, ti ke këto mundësi, je kualifikuar, supozoj, në 3, dhe brenda këtyre 3 zgjedhjeve apo 10 zgjedhjeve sa ke bërë, ti duhet të bësh një zgjedhje finale ku do regjistrohesh. Një dikush ndoshta pret fazën e dytë për të parë nëse mund të dalë emri në një prej. Apo në fazën e dytë shanset për kualifikim dhe për të shkuar atje ku dëshiron janë më minimale, sepse në fazën e parë ka njerëz që regjistrohen, sasia e vendeve të mbetura zvoglohet, plus që ka disa rregulla që kanë bënë që në zgjedhjen e fazës dytë jo domosdoshmërisht je i lejuar ose mund të bësh zgjedhjet e preferuara të fazës parë. Pse, nëse vendet janë të zëna diku, në një degë caktuar, le të themi arkitektur apo mjeksi, janë shumë të kërkuara. Nëse vendet janë të zëruara, nesër ti s'mund të aplikosh dot më. Pra, këtu kërkohet një sensibilitet si nga institucionet, që unë e përmenda që duhet të shkudur, një sensibilitet më i lartë nga familjarët vet dhe nga ata që duan të ndjekin studentët e ardhshëm, të cilët presupozohet të mos ta presin nga familje këtë çekiçin kom, po të vinë trokasin. Ju bëni një pyetje. Por dhe një informacion më i mirë publik nga ana e administratës publike. Te ky dëgjoj juve që po thoni që ekziston kjo dhe deri diku është, a nuk ekziston mundësia që në një universitet, në një shkollë shumë specifike, sikurse është arkitektura, sikurse mund të jenë fjala bie artet, në të artet nuk mund të shkoj unë. Unë mund të shkoj në juridik, unë mund të shkoj ndoshta deri diku dhe në ekonomi, qofse kam sado pak prirje për matematikë, edhe por nuk shkoj dot të artet, nuk shkoj dot në arkitekturë. Është saktë. A nuk ekziston një mundësi që të vinë student pa prirje për të qenë arkitekt? Jo, sepse jo, pse jo? Jo, sepse ai që ka prirje dhe dëshiron të në arte, ai zgjedh në prioritete artet. Pra që në gjatë kohës maturës, çdo njeri ka të drejtë të bëjë zgjedhjen e tij, e ka lirin ta bëj. Ju pyes sepse njëu një rast konkret këtyre ditëve që personi kishte pritur deri në fund për të parë nëse do të dilte arkitektura, sepse i kishin dalë të drejta studimi pikërisht juridik, një diçka në shkollë tjetër, ndërkohë që personi ishte shumë i dhënë pas arkitekturës. Po sistemi nuk të çon me detyrim në një degë që nuk e aplikuar ose nuk dëshiron. Sistemi të çon në një nga 10 degët që ke aplikuar. Po në ato 10 nuk mund të vësh arkitekturë 10 herë apo jo? Mund ta vësh 10 herë në 10 shkolla të ndryshme, nëse ka. Po mund ta vësh edhe 10 herë polis për shkak, ose mund ta vësh 10 herë shkolla publike. Mund ta vësh 10 herë. Po ti minimizon shanset, kuptohet. Kështu që një njeri duhet të kuptojë sistemin, unë këtë po përpiqem të them, që aplikon për herë të parë, duhet të kuptojë sistemin, të marrë informacion dhe të bëjë zgjedhjen më të mirë me këshillën e pedagogëve të le të themi gjimnazit. Po bën abi zoti besnik që juve po e vlerësoni këtë ndërkohë që nuk e di, në këndvështrimin ndoshta të një universiteti jo publik, ju do të ishte ndoshta më komod me diku, me dikë që do të vinte të trokiste ndër ty thoshë shikoj unë do vi. Po, natyrisht, për jo vetëm për ne që jemi institucione private, edhe për ata që janë publike, një hapësirë më e madhe për të edhe drejt për drejt me njerëzit është më mirë për ne, natyrisht. Po, një kontekst si ju sa të thatë, por nga ana tjetër, më duhet të them që ka nevojë edhe për disa rregulla bazë, ka nevojë edhe për të çmangur konfuzion, edhe kaos në këtë proces, kështu që unë besoj që ky sistem që është vendosur ka avantazhet e veta, por ka nevojë edhe për disa ndoshta plotësime rregullime ku shkollat në rastin siç përmendët ju private mund kishin sepse konkurimi mund kishin më shumë hapësirë. Pse? Sepse një njeri që konkuron në shkollë publike konkuron direkt për subvencionin e shtetit. Dhe në këtë rast kuptohet që ti je detyruar të konkurosh për ta marrë subvencionin e shtetit. Por në një rast ku ti paguan vetë, në një rast ku do të shkon, atë të shkosh drejt për drejt, atëherë s'ka arsye pse të vendosen më tepër filtra se duhet. Pra, ne brenda këtij sistemi që është përcaktuar, mund të jemi më të lejuar, të kemi më shumë hapësirë që të zgjedhim dhe të bëjmë regjistrimin ashtu siç çfarë ndodh në fazën e dytë. Në çdo rast, unë ju referova faktit që ne kemi një ligj, kemi një rregullim, kemi VKM-ra, kemi urdhra, të cilat e kanë përcaktuar, tashmë jemi në vitin e dytë, aplikojmë dhe ju referova këtë kuadri që është fakt. Fazën e dytë që fillon faza e dytë e aplikimeve. Faza e dytë e aplikimeve ka mbaruar fazën e parë. Në fakt, ka mbaruar dhe ja fati prej
rreth 24 orësh kur studentët që ishin penduar për një zgjedhje kishin drejt të rigjeshin. Pra sistemi me gjithë rregullat që ka i ka dhe mundësi të si thosh ka një lloj hapësire që ti mund të bësh korrigjime që dëshiron. Nëse vjen për shembull në një degë dhe nuk të pëlqen ajo si shtat ju, nuk e je penduar, mund të rigjesh, e ke një 24 orësh. Dhe mbas kësaj tani fillon përpunimi i dënave, ata të cilët janë regjistruar natyrisht do të hiqen, pastrohen nga listat, edhe do të mbeten vetëm ata të cilët nuk kanë arritur në fazën e parë të regjistrohen, edhe pse kanë aplikuar, s'kan ndarë mendjen, ose s'janë të kënaqur me ato që janë ofruar, ose ata të cilët s'kan arritur në fazën e parë të aplikojnë, kanë shansin në fazën e dytë, edhe këtu kërkohet shumë vëmendje dhe përqendrim. Pastaj është kategoria e tyre që vijnë nga vendet territoret shqiptare apo të huaj, që duan studion në Shqipëri dhe për këta ka kategori dhe rregulla të cilat afate të caktuara, të cilat vijnë dhe bëjnë regjistrimet, sikurse ka dhe nga ata afate dhe mundësi për ata të cilët bëjnë transferime njëkohësisht nga një shkollë në një shkollë tjetër ose nga një program në një program tjetër të ngjashëm, edhe për ata ka afate që mund të. Ky është momenti për të përqendruar si për ata që shkojnë për herë të parë në shkolla, dhe për ata të cilët shkojnë në nivel masteri. Ky është momenti, po afrohemi gjithmonë më shumë për kategorinë e dytë tek afatet, kur duhet shkuar, duhet trokitur në përshkolla, duhet parë website-i ministrisë, duhet parë informacioni për sistemin aplikimit, dhe është momenti, le të themi, final për të mos gabuar dhe për mos humbur një vit, për një gabim që bëhet në këtë periudhë. Sa mirë që e kanë hequr ushtrin se dikur po të humbje shkollën e shkoj ushtar. Është strikt, është ligjit, unë e pranoj këtë. Po ky është ligji. Le ta pranojmë, diskutimi pastaj, nëse ligji është i mirë apo jo, është një diskutim politik që ne mund të zgjasim edhe do mbasim shumë. Jo, jo, tani do t'ju pyes për shkollën, domethënë interesi që është për të bërë studime tek polisi është jo vetëm shkollë arkitekture, po shkollë të menaxhimi urban. Është një shkollë fakt që ka disa projekte, specialitete. Dhe disa edhe në nivel mastera, studime shumë të mira në nivel mastera. Në fakt është një pyetje drejtë sepse shumë veta na perceptojmë shumë si një shkollë fokusuar në arkitekturën dhe urbanistikën, siç e quhet aty. Dhe është e vërtetë që ne kemi shtyllat kryesore këto. Janë programe 5 vjeçare, ato si mjekësia këto të konsoliduara 5 vjeçare, bachelor dhe master së bashku dhe në fund të 5 viteve del me diplomën master i shkencave. Por ne kemi programe tjera në fushat e mjedisit, janë shumë të rëndësishme në këtë moment për vendin. Program që kanë të bëjnë me artin dhe dizajnin aplikuar, që i shërben shumë sidomos industrisë dhe biznesit në vend, për ndërtuar një imazh dhe brandim të ri për produktet vendase. Dhe kemi edhe inxhinierin ndërtimit. Përveç kësaj kemi një shkollë profesionale për eficiencën e energjisë, 2 vjeçare për ata të cilët nuk shkojnë dot në universitet që e kanë mesataren 6 e lartë, ata shkojnë në universitet, ata që kanë 6 e poshtë, nuk aplikojnë dot në universitet, kjo është një regull që është vendosur, për të duke edhe në rëndësi, si tu është mesatarës dhe cilësis, por kjo kategori që është 9-6, ka të drejt me mesatarët të shkojnë në shkollat profesionale 2 vjeçare, pas shkollës mesme, ne kemi një të tillë që është ngritur, është pjesë e një projekti evropian, dhe ligji i ri për eficiencën e energjisë, madje ka krijuar një mundësi shumë të madhe për këtë kategori, pra teknikë është lartë, për të aplikuar mure me regjime termike, panele diellore, mullinjere e tjera, në kushtet e nevojës që ka industria ose banesat në Shqipëri, veshjet me kapot që quhet të mureve e tjera, për të kursyer sa më shumë energji dhe për të bërë sa më të qëndrushme, jo vetëm një ndërtesë, po gjithë qytetin edhe territorin kombëtar. Për këtë duhen teknikët, duhen natyrisht edhe ekspertët pastaj me formim pas universitar, cilët kanë një specializim dhe kanë të drejtë që me kryerjen e këtyre specializimeve të shkojnë dhe të bëjnë aplikimin për licencë. Së fundi, siç e përmendët ju, ne kemi atë kurorën e programeve tona që mbështetet në këto shtylla që përmenda, 5 shtylla, 6 shtylla me gjithë programin shkollës profesionale. Kemi 3 programe master part-time që realizojnë së bashku me 3 universitete prestigjioze në Hollandë, në Itali, dhe në Francë. Janë programe të përbashkëta, diplomat përbashkëta. Janë programe part-time që lejojnë njerëzit që mbasi kanë mbaruar shkollën ose minimalisht programin bachelor, po sidomos shkollën e lartë, të punojnë, por njëkohësisht kanë mundësi edhe të ndjekin studimet master, të specializohen për të përshtatur më mirë me tregun. Ndërkohë që kemi edhe 3 programe tjera, të cilat janë në nivelin master shkencor, që janë programe full-time dhe që lejojnë mundësi studentëve tanë në bachelor apo atyre që vijnë nga tjera të përshtaten me to. Edhe të aplikohen, të përshtaten. Pra kemi një gamë më të gjerë. Natyrisht ne kemi ruetur fokusin tonë mbi shkencat e territorit dhe qytetit, por trajtojmë dhe landscaping, dhe dizajnin strukturor në inxhinieri, dhe dizajnin parametrik në arkitekturë,
dhe çështjet e strehimit, dhe çështjet sociale urbane, dhe çështjet që kanë të bëjnë me planifikimin dhe aplikimet e këtyre sistemeve gjeografike, kompjuterike, GIS që quhen, të dhënave. Dhe mbi të gjitha kemi edhe një program doktoraturë të përbashkët me Universitetin e Ferrarës, që është krenari për ne, po është krenari edhe për vendin. Duhet ta themi këtë, ma lejon këtë gjë, pse? Është i vetmi program aktualisht në Shqipëri, program ndërkombëtar, double degree që quhet, me diplomë studentët diplomojnë në Shqipëri dhe në Itali, dhe i vetmi në fushat e arkitekturës dhe Italisë në Itali, në një vend bashkimit evropian. Është një punë dhe më duhet njoh edhe meritën e mbështetjen që kemi marrë si nga ministria në Itali, apo ministria këtu, qoftë asaj qeverie dikur e kësaj qeverie, pra është punuar me pasion nga institucionet në radhë parë, mbështetur nga institucionet, për të garantuar një program të standardit evropian. Dhe ne sot kemi arritur të sjellim në Shqipëri dhe në Itali studentë që nuk janë vetëm italianë dhe shqiptarë, po studentë që vinë nga vende të ndryshme të botës. Alokohen pranë shkollave, sepse ligjit edhe në Itali dhe në Shqipëri nuk lejojnë më doktoraturë që part-time, nuk ka gjëra të tilla. Duhet alokohesh si kërkues ose akademik pranë një nga dy universiteteve, të bësh shkëmbimet midis tyre dhe të kesh mundësi që të realisht të bësh një punë cilësore e cila vlen jo vetëm për kontekstin shqiptar dhe italian, por mund të jetë e krahasueshme edhe në vende tjera. Ti bën një pyetje, cili ka qenë interesi këtij universiteti në Ferrarë për të hapur një doktoraturë përbashkët me Shqipërinë? Është pyetje shumë e drejtë dhe nuk më duhet të them që nuk kanë munguar paragjykimet dhe shqyrtimet, hetimet, se mos ta quajmë për rastin ton, për të parë çfarë është kjo shkollë. Okej. Por njëja me ta ka qenë mbi bazë profesionale. Ata në fillim kanë nisur në bashkëpunime të vogla nga fondi i qeverisë italiane, Ministrisë Jashtme dhe të Arsimit dhe Shkencës në Itali, e cila në bashkëpunim me qeverinë tonë ka një fond që quhet Bashkëpunimi Bilateral në Arsim dhe Shkencë. Ne aplikuam, ishin ndër shkollat shqiptare që aplikuam, fituam, u njohëm me ata, i ftuam këtu, ndërkohë pan botimet tona, projektet tona, partnerët tanë ndërkombëtar, morëm mendime, erdhën këtu, pyetën autoritetet, pyetën ambasadën dhe hymë në partneritet në fillim si ata na asistuan ne në programin ton të doktoraturës dhe më vonë u kaluan në një doktoraturë përbashkët pasi u ndërtua besimi. Kjo pastaj kaloi në një filtër shumë të fortë 6 vjeçar me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës në Itali. Mjafton të them që çdo vit ne akreditonim programin në Itali. Çdo vit. Kjo është një histori që zgjat prej 6 vjetësh. Jo, është histori edhe më tepër, është gati 10 vjeçare, është një dekadë punë, por natyrisht 6 vitet e fundit është materializuar me program ku kanë filluar studentët të kërkuesit të punës. Domethënë bëj doktoraturën. Dhe 3 vitet e fundit kanë filluar produktet e para kërkimore. Bëj doktoraturën te Polis dhe mjet në Itali. Është diplomë përbashkët, një student. Diplomë përbashkët. Po, pra, që do të thotë, është double degree quhet, dy diploma njëkohësisht. Okej. Okay. Që do të thotë, një njerëz që mbaron në Itali në Ferrara ose në Shqipëri merr dy diploma shqiptare dhe një italiane dhe me të mund të lëvizi në Evropë apo në botë ku do. Ose mund të vinë në Shqipëri. Mund të vinë në Shqipëri patjetër. Po tani shiko, për te problemeve që ka Shqipëria, kjo është ajo. Ne përpiqemi të krijojmë një issue me standard evropian në kontekstin ton. Çfarë u japim në atyre? E para ne u japim shpeci veprimi duke qenë një institucion privat, ndërkohë që burokracia në vendet në shkollat tjera perëndimore, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në perëndim, në shkollat publike është problem i madh. Nëse ju shkoni në La Sapienza, për shembull, natyrisht është një emër i madh, por dhe ka sisteme që mbrojnë edhe standardin e sigurisë, por shpecia e lëvizjes dhe performancës së tyre është shumë e vogël, janë dinosaur të mëdhenj. Ferrara është prej 12 vitesh tashmë cilësohet si shkolla më e mirë e arkitekturës e planifikimit në jo vetëm në Itali, por është një ndër shkollat më të mira në Evropë. Është shkollë e vogël në kuptimin e shkollës si universitetesh nga të 500-600 më të vjetër të Italisë, bashkë me Bolonjën dhe të tjerat, është një histori e madhe e Ferrara, por është një shkollë e vogël e fokusuar në cilësi dhe në këtë pikë ne kemi qenë të ngjashëm. Shkolla e arkitekturës është një pjesë e një reforme që është bërë në Itali në vitet 90 dhe është e re. Por duke qenë të rinj ata ishin mendje hapur. Okay. Krahasuar me dinosaurët e mëdhenj që përmenda Milanon, La Sapienza apo shkolla tjera në Napoli. Dhe kjo solli që ne të ndërtonin të partneritet dhe ju them ndje mirë kur shkojnë në Itali në doktorant. Aktivitete po ndërkombëtare. Po jo numër të madh. Edhe kjo është një histori suksesi që të dëshmon cilësinë. Jo më shumë se, domethënë çdo vit marrim 4 deri në 6, në çdo rast jo më shumë se 10 studentë. Jo më shumë se 10 studentë. Kjo është pjesë e një procesi aplikimi strikt. Keni të diplomuar ndërkaq që kanë mbrojtur doktoraturën? Diplomantët e parë kanë mbrojtur vjet. Vjet kemi raundin e dytë. Domethënë keni nxjerr një brez doktorantësh. Janë doktorë tashmë, që nuk kanë më doktorantë, se doktorantë po
Dhe ndihem mirë themi që do të jetë një proces i cili do të vazhdojë dhe në këtë moment do të kontribuojë brenda vendit me ngritjen e kapaciteteve. Jemi të hapur jo vetëm për institucionin ton, edhe për shkollat e tjera të vendit dhe publike. Nuk duam të mbajmë monopol. Absolutisht është një program cilësor që synon ngritjen e kapaciteteve në radhë parë në institucionin ton, edhe në Ferrara, por është i hapur sepse një program i tillë nuk mund të izolohet. Ka nevojë për përvoja të shkollave të tjera, ka nevojë për institucione private në vendet ndryshme me cilat ne bashkëpunojmë. Ne kemi aplikuar edhe në projekte evropiane shumë, Horizont 2020, apo shkëmbime Erasmus Plus, Key Action 2 area që quhet, të cilat kanë bërë të mundur shkëmbimin. Çdo student i joni minimalisht do të shkëmbehet 6 muaj në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe është një standard i lartë i cili mund të shkojë deri në një vit ekspozim në një vend të Bashkimit Evropian, që kërkon angazhim të fortë të institucionet, nga pikpamja financiare, kohore, administrative. Por bashkëpunimi ka siguruar që profesorati, mjetet, laboratoret, absolutisht janë në standardi evropian. Një pyetje për ta mbyllur, keni pasur në aspektin jo kualitativ, pra jo cilësor, po sasior, më shumë student në kohën kur ishte e hapur, pra kushdo mund vinte tek policy, drejt për drejt, apo me këtë sistem që dikush që na shetani thotë u sa shkolli mirë, po si unë e humba rastin të zgjidhja tani, të aplikoj tani. Nisur nga përvoja jonë, nuk dinë të tjerët, ne jemi pothuajse në nivelet krahasueshme. Plus, minus, është pothuajse njësoj. Nuk kemi në numër impact, por më duhet të them që me këtë sistem, na është rritur cilësia e aplikuesve edhe më shumë. Cilësia. Mirë. Tani, me fazën e dytë, që duhet të themi që mos humni rastin? Jo, duhet të them që ka të bëj me të ardhmen e një të riu, i cili 18 vjeç ka nevojë edhe për një lloj coaching, asistence nga familja, nga rrjeti. Dhe nëse ju aplikoni, dhe si shtatë dhe ju, dëshironi të shkoni në ekonomi, për shumë, apo në arkitekturë, dhe ndërkohë ju vjen juridik, apo një agronomi, dhe nuk e dëshiron, ky është momenti që dikush ta uzoj, dhe i vetmi uzimi sakt është të merret informacion nga ministria, nga sajti zyrtari i Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, të merret informacion nga shkollat ku ka. Nëse dëshiron policin, eja, merr kontakt, pyet, merr në telefon ose hajde, në mënyrë që t'i sqarojmë njerëzit për afatet, për mënyrën, për procedurat, sepse pasja informacionit për sistemin dhe procedurën është kyçi për të shkuar në vendin e duhur. Nëse ke këtë informacion, nuk është e pamundur të mos shkosh. Pastaj natyrisht mesatarja dhe faktorët e tjerë ndikojnë, por nuk është e pamundur që të plotësohet kërkesa ëndra nëse do të njohësh mirë sistemin dhe do të respektosh këto kushte. Zotë Ilaj, duhet ta mbyllim sepse kemi kaluar çdo parashikim të kohës. Unë falenderoj juve që ishit këtu me ne për të folur për një shkollë shumë fine, shumë simpatike, me prestigj, që është shkolla që ju drejtoni, pra Universiteti Polis. Nderuar teleshikues, ishim me rektorin e Universitetit Polis, Zotin Besnik Alije, do të kalojmë në një ndërprerje publicitare, rikthehemi sërish pas pak.